Ka rezultuar falsa alarmi për bombë mëngjesin e së mërkurës në afërsi të shkollës Musine Kokalari në zonën e kombinatit në Kryeqytet. Një pakoj dyshim të lidhur me një celular ka vënë lëvizje forcat e policisë së Kryeqytetit, cilat kanë evakuar zonën dhe banorët për rreth. Pas verifikimeve ka rezultuar se kutia e mbështjellë me natriban sipër së cilës ishte vendosur një celular ishte bosh. Policia sekuestroi telefonin celular si provë materiale dhe më tej do të kryejnë edhe verifikime të cilat mund të çojnë në identifikimin e autorit. Pak minuta më vonë policia mori një tjetër alarm për bombë pranë shkollës Petronini Luarasi, i cili sërish rezultoi fals. Një çantë dyshimt ishte lënë në mes rrugës Sami Frashëri, por nuk ka pasur asgjë të rrezikshme brenda saj. Pas këtyre dy alarmeve shkon në 7 numri total i alarmeve false brenda një jave në kryeqytet duke përhapur panik tek qytetarët.